Nëse skrapi do të vazhdoj të importohet, 400 punëtor të ndërmarë dhe se në Elbasan do të pushohen nga puna. Por faqësusit të firmës turke Kurum International që operon në fabrikë në prodhimit të qeliqeve në Elbasan, bëjnë të një orë se nëse vazhdojt në importim në skrapit, humbja do tjetë 7.5 milion dolar. Specialistët të ushtë thonë se në Shqipëri ka një rezervë skrapi, material që shërben për prodhim në qelikut, për 2 vjetë punë të pandërprerje por kjo sasi është desinuar për në Austri në shkombim të disa vagonave. Firma turke i ka ofruar drejtorisë për gjithme të ekurullave që në shkombim të këti skrapi të paguajnë sa për të blerë dy fishin e vagonave që do të vinë nga Austria, por kjo marveshe nuk është pranuar. Kështu, lejimi eksporti të skrapi duke dituruar në dërmari që punojnë në Shqipëri të importojnë atë, përveç se blokon aktivitetin e tyre, shton humbet financiare për ekonomin shqiptare si dhe numrin e të papunve.